Përshëndetje të gjithëve, unë jam Ina Qirio, produksioni më ka zgjedhur mua për t'i dhënë urdhra dhe për t'i vënë në situata sa më sikletshme të mundshme aktorët e apartamentit 2XL me njerë pas sigle zëtimi bashkë. Në apartamentin 2X në spektakli vetëm jumorit pas skenar, ku aktorët në skenë improvizojnë gjithçka. Sidoqoftë, ata kanë nevojë për një rrethana apo situatë fillestare dhe udhëzime për mbarvajtjen e numrit. Ju ftoj të shijoni humorin më të shëndetshëm të momentit në situatat më të pabesueshme. Zonja dhe zotrin, përpara jush Julian Deda. O, ky më vjen nga mbrapa. Edhe si Albano Bogdon e pas kemi në skenë sot. Shiko, si kalohat? Se më vjen nga mbrapa, mund ta di pse më vjen nga mbrapa. Shote, shte kemi shkaj. Si jeni, mirë jeni? Si jeni, përshëndetje Ina, një dortukitje për Ine. Në mbrëma Albani, në mbrëma Juli. Po je punon këtuti, punon këtuti, pësë zdoar të rëket? Në më pësë zdoar të rëket? Unë sot dola vetëm të themi duar të rëkitje për Ine në kash. Ina, kjo vajza që punon këtu. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Ndërko, tani do t'ja kthej dhe unë Borgji, një dartokitje për Julin dhe Albanin. Më fal, le dartokitje për njëse, Marin, po thaj se për pikë. Publiku një dartokitje për Julin dhe Albanin tani. Ina, të lutem, të bemi shumë serios, se duha të them diçka në sytë të gjithë publiku shqiptar. Ma thuaj. Se kam 3 muaj që të marrë telefon dhe shmaga është bënd. Të lutem, sill lekët. Do të të japë lekët, si lekët pastaj të lutëm më lërë skenën. Japim me dobi në marrë në këmë. Vetëm Juli në skenë. Me bo Robi vetë të lekët. A ju pëlqen kjo gjë Albanos tu? Është një qëllë psilë lekë do më thënë shkoj. Alban, të lutëm të duhet shumë e bukur e shumë fiksë. Alban të thaj. Alban. Albano. Juli, ti nuk mërvesh nga moda. Shiko, Juli e ka fëmine ma 18 vjetë. Në kohë moderne fritet Alban. Ditë për jashtë, ditë për jashtë. Miru papshim. Këtu dera, na, profesor. Ej, hop, oh, hop. Visjan të ka dhënë në kokë për një tank luftarak, por nuk di si ta blesh. Në base Juli të ndimon. Juli, ti për Visjanin je si një vllaj i madh, edhe kur ai ia fut kot, ti përpiqesh ta ndihmosh atë. Hey! Visjani, Visjani. Hey, like visjani. My new shoes? Prandaj vjen këtu era kaçka vao, plak, laj në herë. E, shoku im, a du ullesh pak se kam i gjotë të nësishme. Okej. Ullu. Shiko. Ullu anë. Ej, vision, vision, vision. Shiko plak. Ha, se kur vjen shume, shiko plak që do në i gjoti, he? Shiko, ma ka dhenë. Ska, bërë. Që ishte e gjesti që bërë? Vazhdo. Nuk ishte gjest që më nimo, plak. Hajde, hajde, se ti filloni merë personale, gjorat. A dhe jap me mrapë se shikë tu? Vazhdo. A do më nimo shë po jo? Po se di pra, se varët. Ta shi, bosi. Ma ka dhenë mu këtu, plak. Për femër. Ka po 20 herë. Femra ka bol. Pra, ikë një, varët mund të vijë tjetër, po ikë një, iku. Po, jo morë burë, o. Se bon bakia dhe trish... Po s'ka lidhë me femër më burë, të shi, i kam rjesht femër, dhe plak, pap, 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 si birila. Qiko të shi. Po e besoj këte, po e besoj. Po besoj se po se besove ti nëmëroj. Tëke, tëke, tëke. Ta shi, kam i hal tjetër. Vetëm du të ma përgatisësht terenin me besu e shmëri. A mje besim, plak? Do besim nga unë. Po. Po varë, po do përpichem. Shi, s'po më një më farë më burë. Do t'ja përsh besim që t'plasë. Oke, ke besimin tim, po t'shpë, ke, amon, vetëm formë. Po s'pëm një motë është imë, sepse... Po si do t'nimoj, po s'pëke thona si gjo akoma, do t'do besim pas... Si fillim, më ndimot duke më dhenë besimin, se tjerve që ju atregova këtë histori... Po t'mot shofa kam besim, po s'jepit besimi këshu, më visjan. Ta kam dhenë besim. Ma jep emocionalisht mërë burë? Ha!
Ha, bra. Së më da dhonë, mësë më da dhonë. Të shi, mu të shi ma dha sot, kur ngrita më gjes. Po? Kur ngrita më gjes, ma dha këtu. Mu në fësi për këtu. Po ti s'po një mo plak, se s'po mje besu e shmëri. Po unë po ta japë më burë, se di si... Se këta cunat e tjesë më dhanë besu e shmëri. Shiko, a do mja për është besima? Po si të da japë, po si jepet besim, di gjë unë i shkreti, ha? Tani, tani. Unë dua të blej një tanks. E kuptar? Një tank? Po, tanks, tanks. Më ka vajt menja për tank, o plak. Tank. Tank nga këto, veshë. Nga këto. Jo këto me rrrr, ato me... Ato të momë. Tank të momë. Të momë, mor burë. Gjinave, shef, edhe tjerë. Do dhe besim, po e më të reziti tank, tank do t'i. Shqyqeshen e tjerë, po legeni e më, legeni edhe ti më, dhe... Ikerë. O plak, po është tank, o visian, është tank. I ke burë të shi, unë e kam sërësi. Nuk është lepirë se më burë. Po më ka vajt me një mërë me blejë të shi unë. Dakord, ullup ke besimin tim. Fol, unë do përpichem të të nimoj ty me qarë mund si jetë ke mund. Rëfsh, rëfsh, rëfsh. Dere të rama nuk shkoj. Pos, shiko, të shi, a i kushto shumë. A do tank, vla? Po. Bleje. Rëfsh. Po pra, po kushton shumë të shi tangu. Po. Kushton shumë tangu. Sa? Së di, kushton. Sa? Ke 5 milion euro shti. Sa, mor, sa? Po ta thash, ma 5 milion euro shti. O, vdekësh, për si... Për ku di marrë 5 milion euro unë? Po e di që s'kemo. Qa? E kam menu në këtë gjë. A, e kem menu, ke gjithë zidhe. E kam menu që s'kemo. A, dakord. E kam gjithë zidhe në. Po. Po mjep ne du support nga ti. Support? Po. Support në supost, të dyja. Supost jo, mor, plak. Jepi mor shke. Ta shi. E kam gjithë një internet, unë e kishte i sovjetski. Sovjetik. Po, sovjetiku e kishte tash 200.000 euro. Unë bona negotiation. Gjeni punë, 200.000 euro gjeni punë. Gjeni punë me dokument, me kolaudim. Kishte edhe i brazilero mren, që i kishte ngellë ati, rusit. Një brazilero mrena në tank. Po. Ta jep këtë, ta jep ekstra. Jo, e majti. Tanku kushtonte 200.000 euro, unë i bona negotiation, duke qenë si jam North Guy. Yeah. Edhe i ma qëj 150, 200.000 euro, do me thënë 200 milion lek shqiptare. Dhe më thonë, nga 200 milion, ta qëj 150, 200 milion lek, që do 200 milion lek, he? Po. Skam. E di mërë që s'ke. O si po e pra, po e di që s'ke, po... E ka menu pjesë në lek, dhe o plak. Po qa do nga unë, më di, përse menu gjitha vetë, dhe. Po nga ti, du support, për punë. Support? Me tonelata. Ta shi. O, ble, mërë, ble, ble. Ikë po, shkoat, jetë i rusit, shdu glu më gjullë. Shiko, ta shi, unë do t'a ble, e kam venos. Pa. Ta shi, plani e shky. Pa. Si do më një mosh ti këtu. Në qo se ki arte unë, për me më thonë me thuj në i bank, i kira gabim. Jo, banka e fundi që kam thuj, ka qenë 97-ën, gjimnas, t'yva bank në shkollës, se më kishtë arë mu këtu, e kupton dhe i hynam dru. Bankët shkollës, hynam dru edhe t'yva. Jo, mërë burë. Banka nuk thuj se kam cip. O, Julian. Shpet, mërë ati. O, Julian, i kam gjithë ku mi marë lekë, mërë burë. A, i ke gjithë. I kam, aaa, kush është kjo fiqë, mërë burë. I kam gjithë lekë, mërë burë. I kam gjithë, i kam të karta e kompanijës, ka lekë mërenë. O, ke i kartë kompanijës, jesh plotë. Plotë për po, 2 miliard lekë. Po, ti e kjo lodhi, mërë. Na lodhi, mërë gjagjë, na lodhi. Edhe jërë, më falë. Ti, sa ka kompanija të karta? Ka 1 miliard të gjonë. Zida që mëronë pikërisht të këmali që do të bjene. Atirë, ti shkon të ai rusi, po. I merë tankun, e merë tankun, kalo kartën, po. Ku e morin vesh ata 1 miliard euro atje, 200 euro. E morin vesh se figurojnë lekët, këta halka mund, pra dhe ka marrë të këti që të mja për support ma organizosh. Ore, plak, edhe njërë, më të gjonë më vëmëndje. A doja hargjosh lekët kompanisti? Po. A ka 1 miliard euro ata? Po. A doja hargjosh 200.000 euro? Po. Po e morën vesh ata, qa do të bëjnë? Do të fusin burë këtu ata? Po, këtë frikë. Lesh, do të hanë mutin, s'ka që të të bëjnë? Se? Po ti ke tank, mo burë, ke tank i vret! Ue... Po ti e me tank, mo, që do të bëjnë ata? Po pëse s'flet për flak? Po folë që për s'pëm një gjëmë? Po kom tank, mo! Ti e me tako, bu? Unë jem lëna, mërë plak! Po! Da vi tako të gala të jem fap me port, bo! Hap, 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 ka pako! Fap, fap, futë mërën! Vuko, vuko, vuko! Hup, lërgo, plak, se ta futa me gjyle! Ta shi, dalun, mund qenër, plak, i tja futa saj Ministri Skulturës, s'ma ti... Ministri Kulturës, hap, puu! Në studio, mërë vla. Eh? Vazhdo, vazhdo. Shkoj, ja fust Ministris të integrimit, plak! Pëm! Hup! Ja fus lalerit! Pëm! Ja shtip makinën lalerit! Pëm! Ty shtip gjithë makinët e blokët, shkojnë blokë, shes porë, vinë vajza! U, paskarë, visjani, seksi, me tankë, vajza! Juli, visjani po bëjt i mërzit që me idene ti për një tankë privat. Fak, marë, 72 gocë aty në tankë!
Et prap lale, shkoj aty ke Likja, ja, jo, Likja jo, se... Et se kaloj, shkoj e ne. Pastaj ku imbri, shkoj ke zogu si, plak. E drejtoj ty te taku, Fal, fal, naloj qik te zogu zi. Se dalun me kundra tank, plako, digjineroj. More vesh? Ska te zogu zi. A jem të rezima, plak. Ti do me blet tank me... Me shkatru Shqiprile? Se më çka. Po bie për përdorim personal apo për çfarë? Arxum 200 milion lek për këtë takun apo plak? O jem çu të bë. O plak ti shqyçi që po na ndërton Lalieri. Sa ai vetëm ndërton ai, e ke pa? Ç'kem? Hadi çik. Ska faj gjuna, gjo. Tjetër herë para se të vish këtu unë, ilaçet të dera filloje me një nga ato paracetamolat, pastaj kalot e Loramës, Xanax e kështu me radhë, dakord? Po plak. Po ai interesim do me bëj tank. Po e dion që ishi legendi, se duke shu si i prisht, kështu. Po ti thosh ti do blej tank, ai interesim. Po çfarë gjithë kështu më thoni o plak? Gjithë thonë edhe këta më thanë shko me rilaçet, me rilaçet. Ku janë këto ilaçe o plak? Kam tre mushkë këtë dera të zgjek kokë rilaçit. Legenda mashtrusa.